Ne kemi një gazetar këtu që ka pyetje të tia. Të... Vazhdojmë akoma me pyetjen? Ai ka pyetje të vet ai. Unë thash, unë jam me Zotin. Ai është me alienët. Ai është Joey jashtë oksori, sepse është komplet botë më vete me pyetjet e tia. Jeni gati? Gati. Hajde Joey. Space bomb, space bomb. You're a space bomb. You are coming to my home from another show. Space bomb, space bomb. You're a space bomb. You are coming to my home. Joey, kjo do vazhdoj me ty? E kam bërë se kam bërë apo kam mbaroj kjo punë? Me mua çdo pyetje e ke bërë, kështu që pa. Kjo mbaroj. E kam bërë? E heqim teatrin. Po, e heqim, i heqim tabelat. A Belal, ka njësi e një, keni pas një kishë të punë. Pas në mbaruan të pyetit, shikoj e se van, me jashtë toksor dhe një do plasësh. E mi se kam zbritur, jam këshu. I në tokë tani? Jam në tokë tani, në jo. Gjagjirimeve të klipit me mira që keni realizuar në Dubai, cili është ushimi me mirë që keni ngrënë? O, kemi ngrënë një dark në vilën e një shqiptari që ishte martuar me një italiane, ka dhe një restorant dhe një nga qendrat më të bukura të... Prap shqiptarë të ndi. Shqiptarë në Dubai, bërë. Cibo. Cibo, restorant Cibo. Edhe qëlloj që a i kështë ditëlindjen e djalit, edhe kemi ngrën ushqim të mrekullueshëm arab. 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 Me ato erzat. Po, zhbushni tavolinë që këtu e aty. Kishte marr guzhinjer për të gatuar, e kupton, ishte marr dhe vila, pra ishte një... Tamam, një si duhet. Person që na ka mikpritur dhe na ka shoqëruar gjatë gjithë ditëve që ne kemi xhiruar. Kemi xhiruar në Dubai. Fantastike. Kujdes tani se po më thon shumë shqiptar pas kanë përbot me këto mundësi që japin ju me tigra. Ora, dikur ishte që duhet të mësoja anglishtën ti për të shkuar për botore. Tani po ditë shqipje në rregull. Tani çan botën me shqip. Çan botën pa problem fare. Kemi kujtesa nga adoleshenca, kur për shumë bëllozit shtëpi qkash? Por, pa tjetër. Në më halën tonë, po. Në një kujtime të bukur. Kujtime? Pa. Po ta shi si të regonë, me dy fjallë nuk të regonë. Ne kishim, më halën jo në gumëzhin dhe shtatishtit, në lagjen 12, edhe ishin dy rrugë këshu që ishin në formë tëje. Rruga Kristaq Grabocka dhe rruga Abdyl Frashri. Dhe këto... Nuk pushon dhe asinë e malë. Nuk pushonin, edhe me djem edhe me vajza. Kështu që kishim lojra të ndryshme mes tyre dhe këtë me gjatë gjithë ditës edhe si thotë edhe natë. Shi. Po. Ka qenë juve ndoshta nuk e imagjinoni dot, nuk e imagjinoni se çfarë aktiviteti ka pasur ai më hall. Gumzhin të gjithë ditën, gjithë deri natën vonë. Duke parë që ju kanë dhënë padrejtisht në disa festivale çmimin e dytë dhe të tretë, juve kuj do jepni çmimin e katërt? Çmimin e katërt. Shef që ka këmbështri. Të ndryshme, ha? Kush ta meritoj? Ne jemi, shiko, themë në këtë periudhë, ka filluar një konkurim, le themi një program shumë i rëndësishëm që titullohet Gjeniu i Madh, dhe produksioni ne na ka nderuar me prezencën të qenit antar jurie. Pra për herë të parë ne gjykojmë të tjerët dhe mendoj të jemi shumë objektiv në vlerësimet që do bëjmë konkurrentëve atje. Oh, okay. Ata lartë Roz kanë shumë informacione për Korçarët, se fillimisht kanë zbritur në Korç, pastaj në Himalaj. Okay. Janë në rregull për kësaj radhe. Faleminderit shumë. Po, i morëm. Faleminderit shumë. Ne jemi në dakord me ata. Ata janë pjesë e jetës time, kupton? Dalim. Faleminderit shumë, Joey! Kishim Joey jashtë oksori në Why Not!